Rreth 30.000 deri në 40.000 punonjës të degës së kompanisë Amazon në Itali kanë hyrë në një grevë një ditore të hënën për të kërkuar kushte më të mira nga giganti i shitjeve online. Kjo është greva e parë këtij lloji në Itali dhe përfshin të gjitha degët e shitjes, së bashku me qendrat e menaxherëve të tij të shpërndarjes. Vështirësia është për shkak të presionit që ata gjithmonë vendosin mbi ne, veçanërisht te punonjësit e rinj. Negocimet e menaxherëve të kompanisë përfshin turnet si dhe kushtet kontraktuale. Kemi shumë probleme edhe me ngarkesën në punë. Eci me një mesatare për 100 deri në 120 pakosh në ditë, madje edhe 110 pako dhe ato duhet që të ndalojnë së vepruari kështu. Në kërkesat e sindikatës publike, nënvizohet që shpërndarësit e Amazon duhet ju përllogaritet norma. Punonjësit grevist ju kanë bërë thirrje blerësve italian që të tregojnë solidaritetin e tyre me ta, duke mos blerë nga Amazon të hënën.